Letë shpesojmë që të kemi takim e kryeministrit, si që i ka lançuar pak ditë më parë. Kishim të gjuar që a i do kërëzdojnë të një vizit në Athinë, pra në Greqi. Ndërkohë, kemi pas kontakte, sigurisht tashmë Greqia ka diasporën e saj, të ligjëruar, të koliduar, pra është proces vidimi si për hapin tjetër, dhe fatmirësisht kjo bëhe mundur mas 34 vjushëm, dhe është një moment shumë i përshtatshëm për të dy palët kryesisht dhe përshtetin shqiptar që të rrisi për mëndë, të kthej fokusin tek diaspora e saj, është atë diaspora që politika shqiptare dhe përshtetin shqiptare detyrohet shumë, duke marrë pranë vetëm faktin që vetëm nga Greqia janë dërguar disa qindra milion euro çdo vit vetëm për paqëndrimin shqiptar. Kjo mjafton për të rikujtuar politikën shqiptare të kryesisht kryeministit aktual, i cili është në mandatin e dytë dhe të tretë, për të kthyer vëmendjen për potencialin masiv që ka komuniteti aq më tepër diaspora tashmë këtu. Urojmë që ndodhi kështu në 12 maj, kur ai do të ketë një aktivitet të madh, pra një takim me diasporën, siç ai e ka quajtur, madje i ka dhënë një donacion, ta themi kombëtar apo ta themi patriotik, duke paraqitur një me logon me kuqe. Gjithsesi janë shenja të mira, edhe pse jemi në një situatë as pak të këndshme nëse marrim në aspektin ballkanik dhe situatën me luftën në linjën e mesme dhe me Ukrainën që ka një tension. Greqia brenda ka një problem shumë serioz lidhur me ekstremet djathtë që ka një betejë shumë të madhe. Gjithsesi janë pikë që të pakën ne si diaspora tashmë nuk është thjesht aspekti i qytetarit shqiptar, por dhe jemi tashmë qytetar grek, kështu që na përkasë dhe në takojnë në ndajnë problemet e dy vëndëve. Temë kryesore, do tjetë vota e diasporës, apo nuk e shqetson komunitetin shqiptarë, diçka e tillë? Jo, e shqetson, sigurisht dhe një temat kryesore. Ne kërkojmë të ngrejmë raportet të shëndetshme dhe serioze me qytetin shqiptarë, jo figurative apo as pak serioze që ka qenë deri më sot ato alternativa të dobta, duke qenë për faktin se tashmë diaspora disponon të gjithë elementet e duhur, qoftë aspektin pra njerëz që kanë studiuar dhe janë njerëz kompetent, qoftë për fushën e pensionave, qoftë për të ofruar konsulencë për zhvillimin e zgjedhja, për drejtën e votës, që një drejtë e cila në fund të fundit të parashikojmë nga çdo tash Shqipëri ka një vendim të gjykatës së lartë Shqipërisë për të drejtën e votës, apo pse jo edhe përfaqësimi i diasporës si një potencial i padiskutueshëm për zhvillimin e vendit, pra për rikthimin të mendjes, ndoshta mund ta quajmë kështu, dashur për të energjive të reja në MMD që kanë kështu nevojë. Qartë. Pa do mendja që e keni një lloj informacioni përsa i përket takimeve që do të zhvilloj kryeministri Rama në Greqi. E the pak më parë, është një vizit në një periud në fakt, le themi, tensionesh midis dy vëndeve fqinje. Do të ketë takime me zyrtar, me politikan të rëndësishëm atje, mbas takimit me diasporën pa tjetër? Diska të konfirmuar nuk kemi, po letë shpesojmë që do të ketë takim, tjetë edhe para greke të tregojanë e saj, edhe pse është një moment shumë i papërshtatshëm për faktin që është në fushatë dhe në moment që zoti Rama do të vijë këtu është do të jetë një muaj para zgjedhjeve europarlamentare dhe do të ketë një tension politik gjithmonë brenda vendit dhe aq më tepër kur ka nisur një problem, një ta themi shtjellimi i atij problemi aq të madh që ka kapluar politikën greke tek ekstremet djathtë, ku jo më lart se ditën e djeshme gjykata e lartë e Athinës ka fokusuar dhe përmashtrim një parti e cila mashtroi elektoratin dhe gjykata e lartë ka hequr drejtën për të ndërtuar për në zgjedhjet e ardhshme dhe më tepër u ka hequr mandatin deputetëve të saj që janë 12 numër në parlamentin e Greqisë, e cila hap një etapë tjetër dhe një problem tjetër shumë të madh për brenda riorganizimin dhe funksionimin e demokracisë në Greqi, që më në fund këta njerëz që shkaktuan dhe një incident ditën e djeshme ku pati përplasje fizike me një deputet të kësaj partie.